shkatëroi imagjinë e spektaklit. Xhensila Pere i vërsulet Linda Reid. Ajo ishte e para që hapi rrugën e largimeve nga Dance With Me. Linda Reid u largua nga spektakli pas një konflikti që pati me moderatoren e Klan, Rudina Magjistari, dhe më pas vijuan mosmarrveshjet me drejtuesit e spektaklit, por Linda Reid duket se është ende i natosur me ta. Ajo ka tentuar të shkatëroj magjinë e spektaklit, duke zbuluar me pamje fituesin. Nga foto duket se është pikërisht Xhensila Pere ajo që do të marri kupën. E gjithë rëmuja ndodhi për shkak të një shtyrje të spektaklit si pasojë e zhvillimeve politike në vend. Pasi në media kanë qarkulluar pamjet e publikuara nga transgjinoria shqiptare, vjen dhe reagimi Xhensila Peres. Njerëz të papunë, që një hibride pa identitet që vdesin për vëmendje, edhe pse analfabet, ka shkruar Pere në një postim në Instastory, që duket se i drejtohet pikërisht Lindës. Nuk dihet nëse spektakli do të sjellë ndryshime, apo në të vërtetë do të jetë Xhensila ajo që do të shpallet fituese. Nata finale do të shfaqet në ekran të hënën e 25 dhjetorit.